Mirë, vazhdojmë flasim për skuadrën e Ballkanit, e cila po bën shumë mirë në kompeticionin Conference League. Për të folur më tepër, do zhvillojmë intervistë me gazetarin Jon Ajeti nga Klan Kosova. Jon, përshëndetje. Përshëndetje. Atmosfera është e ndezur në Prishtinë, pritet një ndeshje me interes të jashtëzakonshëm, stadiumi të mbushur. Si kanë shkuar përgatitjet për këtë sfidë? Çfarë panorame ka marrë qyteti? Në fakt, ashtu si që për përmendë dhe te dje janë shqitur të gjitha biletat për sfidën mes Ballkanit dhe Sivasspor-it dhe kërkesa po vazhdojnë në ditën e sotme për edhe më pas që eventualisht do të mund të jeni prezent në fatit vokre, për kapaciteti është rreth 12.000 ulse dhe ato tashmë janë mbushur dhe të të me tifozë të jetë mbushur pasi të gjitha biletat janë të vlera. Në fakt, një atmosferë shumë e zgjatë është në Suarek pasi që nga tje njësë konvoj tifozëve që Evraidat, por që edhe këtu është bërë një mobilizim pasi që edhe qytetarët e vendeve apo qyteteve tjera të Kosovës janë munduar të pajisë me bilet dhe të jenë në fatin e vogël për këndeshje që mund të jetë përcaktuese definitivisht determinuese për edhe kalimin tutje në grupet të Ballkanit. Jon, ju do të jeni në konferencën për media, Gjergjoja ka treguar izëm të top, po, Drenor. Dua të pyes cilat janë pikantet të rejat më të fundit që vinë nga kampi i Ballkanit, por gjithashtu edhe nga krau tjetër. Po, pikërisht isha duke thënë atë të pjesa mungesave, dhjetë sigur që Edvin Kush nuk do të që është edhe kapiteni skuadrës, por është edhe në më dyshje dhe gripshi, aty nuk kemi arritur të zbulojmë se a do të luaj apo jo futbolisti në fjallë. Do të mbetet vështirë në formacion, kurse tani Jon ti nuk po e shikon, po pas kolegët në redaksi po të sjellin flamurin e Shqipërisë. Tam drapa e kemi këto të Kosovës dhe Shqipërisë, kolegët janë duke bërë përgatitje të fundit para se të filloj kjo sfidë, sepse televizioni jon transmeton këtë ndeshje, realizon komplet domethënë ndeshjen për aspektin televiziv. Dhe po thoa në kampin e Ballkanit, pra këtu janë dy të reja të tritej pas kriptashe për shkak që mungon për shkak të kartonëve, kurse në anën tjetër e di që pash një sërës të shumë në kuadra e Sivasspor-it, si do mos të trenerit që ka thënë që do të tjetë shumë kujdes me ekipin e Ballkanit që mund të rrezikojnë nga të gjitha anët. Nuk do tjetë realizatori i golit Sivasspor-it pasi ai është operuar, pa do të mungoj futbolisti norvegjas për momentin nuk më kujtohet djemre, por këtë më treja që kemi marrë dje, në fakt janë duke shëndruar edhe disa gazetarë nga Turqia që sigurisht po e për cilin ekipin e Sivasspor-it, po ashtu kam informacione shumë të sakta dhe bilan se dhe të jenë scout të ndryshëm të ekipeve turki, si dhe mësë dhe të divizionit të dita, po të Superligës dhe të Ligës së parë që dhe të jenë në gjahë për futbolistat e skuadrës së Ballkanit. Jon, dua të pyes, në fillim Ballkani ishte një surprizë edhe për mënyrën se si kualifikua, madje edhe në Kosovë disa gazetarë opinionistë ndryshme e cilësuan si thjesht një surprizë, ishte kundështar, pati kundështar më të dobët për të kaluar deri në këtë fazë, por tani me arritjet me rezultatet që ka bërë në Conference League ka treguar se është një realitet. Çfarë ka ndodhur? Sa ndikim ka pasur trajneri Daja në një periudhë kaq të shkurtër të arritë ta ndërthurë ekipin dhe të ketë këto suksese shumë të rëndësishme, por gjithashtu edhe grupi. Si e komentoni ju, cili është çelësi i suksesit të këtij suksesi, të këtij triumfi? Absolutisht mendoj që dora kryesore apo regjisori krejt kësaj është Ilir Daja, i cili grupi që në fakt ka qenë tek skuadra Ballkanit e ka bërë një grup jashtëzakonisht garues mes vetë, nëse mund të themi, edhe futbollistët janë shumë të afruar me njëri tjetrin, pa marrë parasysh cili starton, këtë ka mund të shohë në ndeshjet e kampionatit të Kosovës, pasi në mënyrë se si luajnë skuadra Ballkanit, ata janë të automatizuar dhe po shihet më njëherë, si më thonë, distanca apo cilësia që ka krijuar Ballkani në ardhmën e trenerit Ilir Daja. Një gjë që është shumë e mirë, Drilonçave, sigurisht që na gëzon komplet numërvjeçja e skuadrës së Ballkanit, por është produkt shqiptar, mos ndohen kosovarëve nga Shqipëria, por e që është e mira, gjitha këto rezultate janë arritur me futbollistët e trejave shqiptare, pra komplet një mbërgjith që atë duke e përfshirë dhe strukturën e trenerit. Kjo është aja që në bënë të gëzomi. E krejt aja qëfar ka arritë dhe bëjë Ilir Daja dhe qëfar po e potencionë është se ka një tonë me karakter dhe atë karakter dhe të është duke
u a zhvilluar një parfum me pa duke i japur edhe më shumë hapësira dhe vullnet për të luajtur, mos të harrojnë që disa futbollistë edhe janë si të themi zbulime të mirë të Ilir Gaja, duke i dhënë hapësira më shumë se sa më herët që kanë pasur disa futbollistë, mos i përmendni me emra, por ajo që kam mendoj se shkresoria është bërë një grup shumë homogjen dhe futbollistët i shohin në rrjetet sociale që janë shumë të afërt me njëri tjetrin, pa ka krijuar si një sistem familjar, nëse më themi ashtu. Sigurisht e ka sistemin e punës trenieri Ilir Gaja dhe po treguohet mjaft suksesshme jo vetëm në këtë aspekt, por shihet që Ballkani ka punuar edhe në aspekte tjera, pjesën organizative për shembull është ndërim në gjithë që po besoj keni pasur edhe mundësi ta intervistoni, do thotë dal nga dal çdo strukturë e skuadrës nga Ferrara është duke shkuar edhe më shumë në profesionalizëm. Jon, fillimisht kur shkosh në stadium mos harrosh të marrësh flamurin me vete se kemi shumë bukur. Pa tjetër, nuk po mund të leviz vlaj këtë nga të reshë është flamuri e zhjo që ta nuk po mund të leviz se jem duke mbajt edhe në telefonin, sepse dhe kësha marrë dhe më afer, po gjithësëse të shpesojmë që dhe t'i gëzohme të gjithë që parët këti triumfi të Balkanit është një ndeshë shumë e nëpësesh me gjithë dhe Shpresoj shumë që të kemi sukses sonte me Balkanin dhe të arri një tjetër sukses të rëndësishëm. Jona Eti, ishte kënaqësi të kemi në Sport Magazin. Falë gjithë.